Edhepse dihet që largimi nga puna I të ndjerit Mark Brahimaj në Lezhë, u bë padrejtësisht nga drejtori I bordit të kullimit, hetimet kanë betur në udhkryq. Avokati I popullit kanë betur ende pa përgjigje, megjithse ka kërkuar nga kjo drejtori në Lezhë procedurën e largimit nga puna të 50-vjeçarit Brahimaj. Sipas informacionit në këtë institucion, një ditë pas I Brahimaj I dha fund jetës tragjikisht, ju drejtua me shkresë drejtorit të bordit të kullimit dhe për dieni Ministrisë së Bujqësisë. Por kanë kaluar afro një javë nga ngjarja dhe avokati I popullit është në pritje pa rezultat. Ndërkaq hetimet nga prokuroria e Lezhës I referohen nenit 99 për shkakun e vetvrasjes, në të cilin thuhet: "Shkaktimi I vetvrasjes ose I tentativës së vetvrasjes së një personi, se rrjedhoje trajtimi të keq sistematik ose nga sjellje të tjera sistematike që prekin rënd dinjitetin, të kryera nga personi që e ka në varësi materiale apo çfarëdo lloj varësie tjetër, dënohet me gjob ose me burgim gjerë në 5 vjet. Por ngjarja e referuar pranë organit të akuzës nga policia lokale, deri tani është pa autor."